Shkarkohet drejtori për gjithshëm i postës shqiptare Majlind Lazimi. Ai akuzohet për shkelje të ligjit elektoral si dhe për presion ndaj punonjësve të administratës për interesa zgjedhore. Sipas informacioneve, bëhet e ditur se kreu i postës shqiptare ka marrë pjesë në tubim elektorale të Lëvizjes Socialiste për Integrim. I menjëhershëm ka qenë reagimi i Majlind Lazimit. Ai thotë se nuk ka asnjë informacion për lirimin e tij nga posti që mban dhe se shkarkimi i tij është i palishëm dhe i motivuar politikisht. Lazimi nënvizon se nuk ka asnjë provë ligjore për këtë akuzë dhe se ndaj punojësve të institucionit që ai drejton nuk është bërë asnjë presion për interesa elektorale. Majlind Lazimi është emëruar në krye të postës së përgjithshme në gusht të vitit 2014.